dalje nga sistemi, sepse tashmë është dalje nga sistemi e opozitës, e blokon reformën në drejtësi? As pak. Jo. As pak. Sepse gjithë kuadri ligjor është mbyllur në reformën e drejtësi. Po, organet, ta mbaroj pra, organet krijuan nga KLP-ja dhe nga institucione organet e tjera. Nuk ka lidhje. Por, sepse është një nga akuzat që i bëhet minorancës, i thotë po e bëni për të bllokuar reformën. Mund të jetë janshme pa opozitë. Para gjykimi vazhdon, do të vazhdon edhe nga këta. Thelbi është që ndërkombëtarët kanë përshtypjen që duan të krijojnë edhe minorancën dhe majorancën në të njëjtin standard, me qëllim që organet e reja drejtësisë të dinë godasin edhe majtas, edhe djathas.